Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefa andrayım, ate madrayım, peti indiğim lefale kırkayım. Salavat da selam et pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem yadırgayım. Në këtë muajt bekuat Ramazanit, u befasua me një lajmë të dhimshëm, vdekja e një djetarit të madhë, që nasi shqiptar jemi taku me te, po dhe kemi përfitu për librave të ti. Bëhet fjalë për doktor Omer Suleiman Eshkarin, Allahu e pasbër rahmet dhe firdosin një bëf nasip, insha Allahu ta'ala. Ky hoq me origjin nga Palestina, ka studiuar në Universitetin Islamik të Medinës, ku është takuar me Sheikh Albanin dhe ka mësuar tek ai, pastaj ka vazhduar dhënjen e mësimit në Kuwait, dhe vjen pastaj pas ndalëtave në Jordani, ku jep mësim në Universitetin Islamik të Universitetin e Jordanis në Aman, ku kam studiuar unë dhe kam marrë mësime prej ti, pastaj vazhdon si dekan i Fakultetit të Sheriatit në Universitetin e Zarkas. Njëri me një volum të madh të veprave shkencore, akademike, i njohur për dy lëmi, lëmin e besimit dhe lëmin e fikut. Dhe ne si shqiptar kemi pas fatin që një sër të libra të tjetë përkthejnë në gjuhën shqipe, mes tjerave dita e ahiretit. Dhe forma e shtjellimit të temave ka qenë e lehtë, e qartë, e kuptueshme, dhe për këtë shkak Allahu ka dhënë bereqet në librat e tij, sepse ai mbështeten Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si njeri kishte dinjitetin e një dietarit, kur futej në universitet, të gjithë studentët e shikonin me lakmi dhe e shikonin me respekt për shkak të dinjitetit dhe prestigjit që kishte ai në lëvizjet e tija. Tregonte pamjen dhe dukin e një dietarit të mirëfillt. Jemi takuar shumë herë me te në Jordani dhe ishte njëri që do të akademik me pëtët kuptimin e fjallës. E lusim Allahun këtë njëri të shpërblen me shpërblimet e tija, që a falë gabimet dhe mangësit dhe të bëm për banorëve të gjennetit Firdaus, insha Allahu Teala, dhe të ja kompenzon umetit islam humbjen e këtyre djetarëve me djetarë tjerë të mëdhej, të ditur, të urt, të bereqetshëm, qelës të mirave dhe mbyllës të këqijave. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.